Vullnetar të shumë të Kryqit të Kuq shqiptar kanë kryer në shëtitoren bregdetare të Durrësit demonstrime të ndryshme lidhur me rëndësinë e jashtëzakonshme që ka ndihma e parë. Jo më kot, kjo lloj ndihme quhet minuti I artë, pasi janë vetëm 60 sekonda, ato të cilat mund të shpëtojnë një jetë edhe në rastet e aksidenteve më të rënda. Por kushti për një sukses të tillë është dhënia e një ndihme të shpejtë dhe profesionale. Të rinj të ardhur nga shumë qytete të vendit simuluan situata të ngjashme aksidentesh automobilistike apo plagosjesh në rrethana të ndryshme. Jo më kot u zgjodh shëtitoria bregdetare Taulantja, pasi kalimtar të shumë që rastisin aty arritën të merrnin mësime të vëra mbi ndihmën e parë. Kryqi I Kuq shqiptar është shoqata më e vjetër humanitare në Shqipëri. Ai është themeluar më 4 tetor të vitit 1921 dhe është njohur zyrtarisht nga Komiteti Ndërkombëtar I Kryqit të Kuq në vitin 1923, që nga ky vit është antar I Federatës, në atë kohë Ligës së Shoqatave të Kryqit të Kuq dhe të Gjysmëhënës së Kuqe, duke qenë kështu shoqate 38 e themeluar deri atëherë. Në këtë mënyrë, Kryqi I Kuq shqiptar është pjesë e lëvizjes ndërkombëtare të Kryqit të Kuq dhe të Gjysmëhënës së Kuqe.